Më shumë se 50 specializantë që kukës tentuan të futen brenda objektit të Ministrisë së Shëndetësisë. O ai vjen këtu edhe i dëgjon të gjithë, o të gjithë futemi edhe na dëgjon ai. Por u penguan nga policia e cila intervenoi bashkë me personelin e sigurimit. Megjithatë, ata doli t'i takoj sekretari i Ministrisë së Shëndetësisë, Naim Bardiqi, i cili dëgjoi kërkesat e tyre. Çka mui më bëj për juve? Fokusi jon duhet me qenë te pacienti, te procedurat diagnostike terapeutike që mësohen gjatë shkollimit specialistik. E jo na më marr me zyrë ligjore, më marr me ligje, nene, çnene. Ka qenë që 2 vjet e gjysmë, domethënë para përsëri na që dërgoi na kërkesa dhe ankesa në Ministrinë e Shëndetësisë, na asnjëherë deri më sot, domethënë edhe pse afati ligjor ju e dini se është 30 ditë për me thyni përgjigje, na asnjëherë përgjigje me shkrim nuk kemi marrë nga ona e Ministrisë së Shëndetësisë. Pra vazhdimisht kemi qenë të injoruar. Bardiqi tha se mollëzimin administrativ për shkollimin specialistik, specializantët në kontratën e nënshkruar nuk e kanë të parapar kompensimin e dy kujdestarive, por vetëm përmbushjen e orëve të përcaktuara. Nuk mundet ministri me akte vendime që janë një akt më të fuqishëm, më të lartë në hierarki me ndryshu. Nuk mundesh me vendim me ndryshu normën që është përcaktuar në mollëzim administrativ. Sa i përket transparencës së këtij dikasteri, ai tha se janë të gatshëm që çdo kërkesë të tyre ta shqyrtojnë. Kjo është dita e tretë e protestës së specializantëve të klinikave të ÇKUK-s, derisa kanë paralajmëruar edhe aksione të tjera.